Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Sot inshallah do të flasim për një temë që vërtet është temë e rëndësishme në skajshmëri, ka se ndërlidhet me librin e Allahut subhanahu wa taala, pra me Kur'anin. Pra me këtë libër madhështor, cilën Allahu subhanahu wa taala zbriti si mëshirë për botët, udhërofys për njerëzimin dhe përmirësim i të gjitha çështjeve të njerëzve. Në këtë libër Allahu subhanahu wa taala e vendosi lumturinë dhe shpëtimin e tyre. Prandaj kushdo që e ndjek dhe pason këtë libër, as nuk do të humbë dhe as nuk do të jetë i mbjerë. Ndërsa kushdo që largohet prej tij dhe shmanget, i tilli do të bëjë një jetë i miruar. Po kushdo që largohet prej tij, do të bëjë një jetë miruar. Ndërsa kushdo që drejtohet e i kthehet këtij Kurani, do të bëjë jetë lumtur. Ka se Allah subhanahu wa taala e ka garantuar këto në shumë ajete të Kuranit. Prej tyre është ajetet e para të surës Taha. Allah subhanahu wa taala thot: Taha ma anzalna alejke al-Qur'ana litashqa. Ne nuk e kemi zbritur këtë libër që ti të bësh jetë miruar, të jesh i mirë. Përkundrazi, Allah po thotë ne kemi zbritur ty këtë libër o Muhammed, që ti dhe çdo kush që Allah subhanahu wa taala jep sukses dhe inspiron që t'i kushtoj rëndësi dhe kujdes këtij Kurani, duke kuptuar, pra duke u munduar t'i kuptoj kuptimet, domethëniet e tij, duke u munduar t'i realizoj qëllimet dhe synimet e tij, dhe duke forcuar lidhjen e tij përmes këtij Kuranit, pra lidhjen mes tij dhe me Zotit e tij, përmes udhëzimeve të Kuranit, përmes udhëzimeve të bekuar të Kuranit dhe rekomandimeve të tij madhështore, do të gjej lumturi dhe do të bëjë jetë lumtur në këtë botë dhe në botën tjetër. Për këtë arsye Allahu subhanahu wa taala në surën Isra në ajetin e 9 thotë: Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Vërtet ky Kur'an udhëzon dhe drejton drejt asaj që është më e drejta, më e mira, më e sakta. Dhe i përgëzon, jap lajmin e mirë besimtarëve të cilët kryejnë punë të mira, bëjnë punë të mira, që për ta ose ata i pret një shpërblim i madh. Po ky Kur'an është libri i udhëzimit, i cili na udhëzon ose i udhëzon njerëzit drejt asaj e cila është më e drejta. I orienton njerëz drejt asaj që është më e sakta, më korrekte. Po gjithashtu është libër i përgëzimeve, është libër që sjell lajme të mira për besimtarët. Me çfarë ky Kur'an i përgëzon ose çfarë lajme të mira jo sjell besimtarëve? Po ky Kur'an jo sjell lajme të mira që për besimtarët do të ketë çdo mirësi, çdo lumturi, shpëtim dhe ngritje lartësim këtë botë dhe në botën tjetër. Dhe ky Kur'an ose në këtë Kur'an janë udhëzimet edhe rekomandimet cilat ju mjaftojnë njerëzve. Por ju mjaftojnë njerëzve që të përmirësohet gjendja e tyre. Për këtë arsye Allah subhanahu wa taala në surën Ankebut në ajetin 50 thotë: Awalam yakfihim anna anzalna alayka al-kitaba yutla alayhim. A nuk më mjafton atyre që ne ta kemi zbritur librin i cili u lezohet atyre? Pra në këtë Kur'an ka mjaftueshmëri. Ju mjafton njerëzve Kur'ani fisnik që përmes tij ta realizojnë lumturinë, përmes tij ta arrijnë shpëtimin edhe fitimin këtë botë dhe në botën tjetër. Mirë po, pyetja këtu parashtrohet se si është e mundur për njeriu që ta realizojë këtë lumturi, të cilën e përfshin Kur'ani, apo këtë lumturi që Kur'ani i përfshin udhëzimet edhe rekomandimet, mësimet, përmes cilave na mundson, pra kemi mundësi edhe na mundson që ta realizojmë dhe ta arrijmë këtë lumturi. Kuptohet për ata të cilët janë vërtet i startë Kur'anit,
janë udhëtar të sinqertë dhe të vërtet të këtij Kurani. Prandaj, pra sonte do të flasim për këtë temë, pra si kujtim spari vetes edhe të tjerëve rreth kësaj teme madhështore, se cili është ndikimi i Kuranit në përmirësimin edhe forcimin e moraleve dhe sjelljeve tona. Dhe siç e dim, kjo temë është shumë e gjerë. Edhe aspektet për të cilat mund të qasim edhe të flasim rreth kësaj teme gjithashtu janë të shumta, të lloj-llojshme. Prandaj nuk mjafton që brenda një dersi ose brenda një ligjërate që të flasim për të gjitha aspektet pikpamjet të kësaj teme. Pra të gjitha anët që i përthekojmë dhe të flasim për tyne, që do thonë për duke i sqaruar gjitha do thonë këto aspekte dhe anë të mund të arrijmë të realizojmë këtë qëllim kaq të madhështor. Mirë po sonte inshallah do të mjaftohemi që të përmendim disa pika prej pikave kryesore që me lejen e Allahut subhanahu wa taala do të na sjell një dobi të madhe, do të na sjellë një dobi të madhe rreth kësaj çështje, pra ndikimi i Kuranit në përmirësimin dhe përforcimin e moraleve dhe sjelljeve tona. Spari që do të tërheqim rreth dhe të flasim këtë temë se ky Kuran e forcon lidhjen e robit me Zotin e tij, me Allahun subhanahu wa taala. Po ky Kuran e njofton njeriu me Zotin e tij, me krijuesin e tij. I tregon njeriu edhe njofton njeriu se për çfarë është krijuar. Cili është qëllimi, synimi që ai sot ekziston. Po Kurani e njofton njeriu me Zotin e tij madhështor, me krijuesin e tij të madh. E njofton njeriu me emrat e tij të bukur, me cilësitë e atributet e tij të larta dhe të përkryera. E njofton njeriu me madhështinë, madhërinë dhe përsosurinë e Allahut subhanahu wa taala. E njofton njeriu që Allahu subhanahu wa taala është i adhuruar i vetmi me të drejtë. Pa askush tjetër përveç tij nuk e meriton adhurimin. Pa e njofton njeriu që njeriu ka për obligim që të gjitha veprat e adhurimit të tij t'ia kushtoj sinqerisht në formë të pastër të kulluar vetëm Allahu subhanahu wa taala. Po t'i kryej këto vepra, këto adhurime sinqerisht për hir të fytyrës fisnike të Allahut subhanahu wa taala. Pra njofton njeriu se Zoti i tij, pra Allahu subhanahu wa taala është ai i cili gjykon mes robërve të tij. Zoti i tij Allahu është ai i cili legjison atë që dëshiron prej ligjeve dhe gjykon atë që dëshiron me vullnetin e tij. Pa Allah është ai i cili ka legjisuar ligjet, Allah është ai i cili ka vendosur dispozitat. Edhe askujt tjetër nuk i takon gjykimi, përveç Allahut subhanahu wa taala. Siç ka në surën Yusuf në ajetin 40, ku Allah subhanahu wa taala thotë innal hukmu illa lillah. I gjithë gjykimi i takon vetëm Allahut subhanahu wa taala. Amara alla ta'budu illa iyyah. Ai ka urdhëruar që mos ta adhuroni askën tjetër përveç tij. Dhalika ad-dinul qayyim walakin akthara an-nas la ya'lamun. Kjo është feja e vërtetë. Kjo është feja e drejtë. Mirë po shumica njerëzve nuk e dinë këtë gjë. Po, pra Kurani e mëson njeriu që ai është rob i Allahut. Është rob i cili është krijuar për të nështruar Allahut subhanahu wa taala. Pra është rob që do t'i bindet, t'i nështrohet zotërisë së tij, Allahu subhanahu wa taala, t'i zbatoj urdhët e tij, të largohet prej ndalesave të tij, të nështrohet ligjeve të tij, edhe të pajiset të edukohet me ato morale, me atë etik, me atë edukat, cilën e urdhon zotëria e tij, pra krijuesi i tij, Zoti i tij, Allahu subhanahu wa taala. Prandaj në këtë aspekt Kurani vjen edhe i edukon njerëzit, i disiplinon njerëzit, i edukon se si duhet të jenë pra moralet e vërtetshme, edukata, se do të jetë edukata e tyre, pra një edukat e mirë. Pra në Kurani i sjell këto udhëzime në formën më të plotë, në formën më të përmbledhur, më përgjithësuese, duke i nxitur njerëz, po gjithashtu edhe në anën tjetër duke i dekurajuar, po duke i inkurajuar, po edhe duke i friksuar. Për këtë arsye shohim që Kurani fisnik i gjithë, po pjesa më e madhe e tij, ose mund të themi i gjithë,
përfshin ajete në cilat kemi stimulim, kemi nxitje, inkurajim. Mirë po në anën tjetër kemi edhe do thot ajete cilat ka friksim, kërcënim. Edhe këto ajete ose vinë zbashku ose të ndara. Për shembull Allah subhanahu wa taala surën Hijr në ajetin 49-50 thotë nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Njoftoj robërit e mi që vërtet un jam falës i madh dhe mëshirëplot. Me njerë pas të ajete Allah thotë wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Dhe njoftoj ata se vërtet dënimi, dëshkimi është një dënim i madh, i dhëmshëm. Shkakton dhimbjet mëdha. Pra, Kurani na përmend neve dënimin dhe dëshkimin, nëse ne nuk i ndjekim udhëzimet e tij, edhe mësimet e tij. Mirë po gjithashtu na kujton edhe na përmend edhe shpërblimin, nderimin, edhe begatit e shumta që i presin ata cilët punojnë me Kur'an, me këtë Kur'an. Për këtë arsye njeriu duke e lexuar Kur'anin, qoftë në këtë temë për cilën po flasim, po nëse dëshiron të mësoj etikën, pra moralin, sjelljet e mira, apo në përgjithësi, nëse dëshiron të mësoj çështjet e fesë, meselet e fesë, apo çështjet që ndërlidhen me të, po me jetën e tij praktike kështu më radh që janë të shumta dhe të llojshme, pra apo në temën e praktikës së ndalesave dhe harameve e kështu më radh. Po në të gjitha këto njeriu kur lexon Kur'anin e sheh se dohon në Kur'an ka ajete të cilat na nxjisen, na inkurajojnë, na stimulojnë. Po në anën tjetër kemi ajete të cilat do thot vazhdimisht kemi kërcënime, friksime, dekurajime kështu më radh. Po kështu njeriu e zemra e tij edhe do thot vetja e tij gjallërohet me këtë Kur'an mes inkurajimit edhe friksimit, mes shpresës edhe frikës. Në këtë mënyrë po njeriu arrin atë balancëshimin, pra balancimin në moralet e tij, në sjelljet e tij, po ashtu do thot balancëshimin në raportet, marrëdhëniet e tij me të tjerët. Po ashtu do të thonë arrin balancëshimin në të gjitha çështjet e tij. Për këtë arsye dietarët Allah më shëroft kanë thënë frika dhe shpresa sa i përket besimtarit, atij i cili është duke udhëtuar drejt Allahut subhanahu wa taala, do të jenë sikurse dy krahët e shpendit. Pasi që din shpendi nuk mund që fluturimi i tij të jetë i drejtë, të jetë i plot, përveç nëse i ka dy krahët e tij. Pa ngjashëm është edhe ai i cili është duke rrugtuar drejt Allahut subhanahu wa taala. Nuk mundet që ky udhtim dhe rrugtim drejt Allahut subhanahu wa taala të jetë i drejtë, i plot, e kështu me radhë përveç se me këto dy gjëra ose me këto dy kushte. Po frika edhe shpresa. Droja, dohon dëshira edhe droja prej Allahut subhanahu wa taala. Edhe Kurani fisnik ka ardhur që të edukoj robërit e Allahut subhanahu wa taala, apo njerëzit në përgjithësi që të kenë pra virtyte, që të kenë pra morale të vërtetshme, pra sjellje edhe edukat plot. Po në gjithashtu në anën tjetër, pra Kurani ka ardhur dhe na ka ndalu ose na ka paralajmëru që të kemi kujdes prej moraleve të këqija, moraleve të ulta, sjelljeve jo të mira. E kështu më radhë. Pra Kurani ka ardhur edhe në këtë temë, ka ardhur edhe i ka përmbledhur ose i ka bërë bashkë këto dy gjëra ose këto dy çështje madhështore, frikën edhe shpresën. Në mënyrë që robi të jetë pra në atë balancëshimin e plot edhe pra të arrijë atë përsosurinë sa i përket moraleve dhe sjelljeve të tij. Pastaj duhet ta dimë që ky Kur'an vërtet ka ndikim të fuqishëm, madhështor në zemër. Po ky Kur'an lën gjurmë pashlyeshme tek njerëzit e të robërit. Mirë po, por atë ose tek ai që Allahu subhanahu wa taala i ka dhënë sukses, e ka inspiruar dhe e ka nderuar që të jetë Kur'ani jetë e zemrës së tij. Po që ky Kur'an të jetë që e gjallëron zemrën e tij. Në këtë zemër padyshim që Kurani ka më lënë gjurmë pashlyeshme, ka ndikim edhe efekt të fuqishëm. Allahu subhanahu wa taala përmend këto në surën Hashr në ajetin 21, thotë law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Sikur ne ta zbrisnim këtë Kur'an mbi një mal,
Pra sa I fuqishëm është mali. Atëherë se ti do të shehje atë mal të përulur të coptuar prej frikës ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allah thot këto janë shembuj krahasime që ne ja u sjellim njerëzve që ata të ndalen dhe të mendojnë dhe të reflektojnë. Po dhe ne ndalim dhe të meditojmë në këtë shembull krahasim që e ka sjellë Allahu subhanahu wa taala në këtë përqasje. Po nëse mendojmë dhe meditojmë për sjatë mirë, atëherë na bëhet e qartë do thot forcë ndikimi I madh edhe I fuqishëm që e ka Kurani do thot në zemrën e njeriu. Sa që ky Kur'an sikur të zbriste mbi ndonjë mal I cili është I fortë, atëherë ky mal prej frikës ndaj Allahut subhanahu wa taala, për respektin të frikës ndaj Allahut subhanahu wa taala që ka do të bëhej copë thërmi, do të coptohej krejt. Pra Allah po thotë kjo do të ishte e gjendja e këtij mali, mutasaddian min khashyatillah. Khashian, pra mutasaddian I përulur edhe do të coptohej prej frikës ndaj Allahut subhanahu wa taala. Atëherë është çështja dhe puna me këtë zemër ose me zemrat tona. Që është punja me zemrat tona që I lexojnë ajetet e Allahut subhanahu wa taala, do thotë edhe duke I lexuar, pra kalon nëpër ajetet ku ka kërcënim, I dëgjon pra ajetën cilat ka friksim, kërcënim e kështu me radhë, edhe fare nuk përulet kjo zemër, fare nuk coptohet edhe nuk friksohet. Kjo padyshim, kjo gjendje e zemrave tona I referohet pra një defektit madh që e kemi në veten tonë, zemrat tona, pra një smundje që ekziston në këto zemrat tona. Po ndryshe, vetë Kurani patjetër që ka me lënë gjurmë, ka me pas efekt edhe ndikim të madh në këtë zemër. Prandaj çdo kush I cili nuk ndikohet prej Kuranit, po Kurani nuk lën kurfar gjurmën e zemrën e tij, atëherë le ta kontrolloj mirë pra zemrën e tij se çfarë smundje I lete, tmeta, helme do thotë janë grumbulluar në të buna zemër që nuk po e lejojnë ose po bëhen pengesë që Kurani mos me ndiku edhe mos me pas efekt fare në zemrën e tij. Pastaj gjithashtu do të dim që ky Kuran madhështor I bekuar me gjithë këtë ndikim të fuqishëm që e ka, edhe me këto gjurmë pashlyeshme që I lën për atë I cili e lexon apo e dëgjon. Dhe ai I cili ndalet pranë këtë temë, edhe pra I lexon lajmet e njerëzve, edhe mediton rreth tyre, edhe sheh se çfarë ju ka ndodhur njerëzve, se si janë udhëzuar ata prej Kuranit, do të shehen ngjarje dhe histori të çuditshme. Pra ai që ndalen në këtë, edhe mediton rreth kësaj çështje, e sheh që vërtet e sheh çudinë e forcës apo ndikimit të fuqishëm që ka Kurani të thonë tek njerëz. Sa njerëz ka që kanë hyrë në këtë fe, pra në fenë islame për shkak të një ajeti vetëm, I cili do thotë ka ndikuar në zemrën e tij. Ai që lexon historinë, po ngjarje të mëhershme po edhe do thonë ngjarje të bashkohore, e sheh që ka shumë njerëz që për shkak të një ajeti I cilin e ka dëgjuar ose e ka lexuar, ka hyrë në islam. Ka shumë tjerë për njerëzve cilët do është forcu lidhja e tyre me Zotin, me Allahun subhanahu wa taala për shkak që e ka dëgjuar vetëm, po ju ka lexuar atina dhe ka dëgjuar vetëm një ajet prej librit të Allahut subhanahu wa taala. E ka shumë tjerë për njerëzve që moralet, sjelljet e tyre do thotë janë përmirësuar, janë rregulluar, janë drejtuar, është përmirësuar për gjendjen e tyre, atëherë kur Allahu subhanahu wa taala e ka nderuar dhe e ka mundsuar që një ajet I vetëm të zër vend, do thotë në formën e saktë dhe korrekte në zemrën e tij, edhe të sjell gjurmë, po të lej gjurmë pashlyeshme, edhe po të sjell fryte edhe rezultate madhështore, po në moralin edhe sjelljet e tij. Me gjithë këtë ndikim fuqishëm që ka Kurani, po me gjithë këtë ndikim, Kurani gjithashtu ka ardhur edhe I ka përmbledhur ato udhëzimet, të gjitha udhëzimet, edhe mësimet, rekomandimet që kanë të bëjnë me moralin, sjelljen, raportet e mira me tjerë të kështu me radhë. Në më lart e lexuam ajetin ku Allah subhanahu wa taala tha pranë surën Isra në ajetin e 9, inna hadha al-Qur'ana
yahdi lillati hiya aqwam. Vërtet ky Kur'an i udhëzon njerëz drejt asaj që është më e drejta. Po më e drejta në çështjet e moraleve, në çështjet e sjelljeve, në çështjet e edukatës, edebit, praktikës, në çështjet e marrëdhënieve edhe raporteve me tjerët, në çështjet e adhurimeve, në të gjitha çështjet që ndërlidhen me njeriu. Po nuk ka ndonjë moral të vërtet shumë ose ndonjë edukat të mirë fizike apo ndonjë marrëdhënie raport po të bukur me tjerët, veç se Kur'ani ka ardhur edhe na udhëzon drejt saj apo drejti apo na fton drejt veprimit të këtyre sjelljeve dhe moraleve të mira. Po edhe në anën tjetër po nuk ka ndonjë edukat të keqe ose moral të ulët në veritshëm ose raport të vrashtë tash për me tjerët, veç se ka ardhur Kur'ani edhe na ka paralajmëruar në formën më të madhe dhe më të rëndë që në formën më të fuqishme që të kemi kujdes edhe mos ta veprojmë ose mos ta kemi si pjesë të karakterit ton atë sjellje ose atë morale kështu më radh. Po Kur'ani ka ardhur edhe i ka përmbledh të gjitha moralet. Qysh kena mi marrë inshallah disa prej këtyre, pra do të japim shenja, do t'i përmendim në disa prej ajeteve të cilat janë përmbledhse, po që llogaritën si ajete përmbledhse që i përmirësojnë, i rregullojnë moralet tona, do thonë i edukojnë shpirtat tonë, edhe i disiplinojnë shpirtat tonë që të kenë pra sjellje të vërtetshme dhe morale të mira të plota dhe na paralajmërojnë prej moraleve dhe sjelljeve të këqija, të ulta e kështu me radhë. Dhe këto pra do të ndalemi rreth një hadithi që vërtet është hadith madhështor dhe që ndërlidhet me këtë temë për cilën po flasim. Ajo është kur Aisha radhiyallahu anha, nana besimtarëve, është pyetur për moralin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Siç ka ardhur Musnedi Imam Ahmedit edhe në libra tjerë prej Sa'd ibn Hishamit, i cili thot sa'altu ummul mu'minina Aishata an khuluqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kam pyetur nanën e besimtarëve Aishën se si ka qenë akhlaku, morali, sjellja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atar Aisha radhiyallahu anha ka përmbledh këto ka thonë kana khuluquhu al-Quran. Amma taqra al-Quran qawla Allahi azza wa jalla wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Aisha ka thonë morali, sjellja për asum ka qenë Kur'ani. Pa thota nuk po e lexon Kur'anin ku Allah subhanahu wa taala i thot për pejgamberin sa në surën Kalem në ajetin e 4, vërtet të je në një moral të madhështor. Pra këto transmetuesi prej Aishës radhiyallahu anha thot, pas kësaj na më ka shku mendja që më ngrit, më largu prej Aishës radhiyallahu anha dhe mos më pyet më për asgjë tjetër. Çfarë do thot kjo? Kjo do thot që ajo përgjigje që Aisha radhiyallahu anha ka dhënë këtij Sa'd ibn Hishamit ka qenë përgjigje përmbledhse e mjaftueshme për me sqaruar këtë meselë kaq madhështore. Pra ai ka pyetur Aishën se si ka qenë morali i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thonë ka qenë Kur'ani, sjellja e tij, morali i tij ka qenë Kur'ani. Pra kuptimi i kësaj është se e gjithë jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra në sjelljet e tij, në edukatën e tij, në moralet e tij, në raportet e tij me tjerë dhe të gjitha çështjet e tij ka qenë përkthim real i vërtet i udhëzimeve të Kur'anit. Po ka qenë zbatim i plot i rekomandimeve të Kur'anit. Pra nuk ka pas ndonjë moral të mirë, sjellje të bukur, cilën e përfshin Kur'ani, duke na nxitur, duke na stimuluar, veç sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka zbatuar ato dhe ka vepruar në jetën e tij në formën më të plotë dhe më të përkryer. Po edhe në anën tjetër nuk ka pas ndonjë moral, ndonjë sjellje të nënçmuar, pra që është e ulët e kështu me radhë, veç për cilën na paralajmëron edhe na tërheq vetën Kur'ani, veç se pejgamberi sa ka qenë njeriu që ka qenë më së largu pe asaj sjellje dhe pe atij morali. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë pra shembull dhe model për njerëzit, për besimtarët, dhe të gjitha çështjet e hajrit, mirësisë edhe në të gjitha fushat e kësaj mirësie dhe këtij hajri. Allah subhanahu wa taala thot në surën Ahzab në ajetin 21: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha katira." Vërtet ju e keni shembullin më të mirë, më të bukur tek i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Mirë, po kjo është për atë i cili
e shpreson Allahun, pra shpreson, beson bindshëm që ka mu taku me Allahun, edhe e shpreson pra botën tjetër, ditën e fundit, e din që do të ringjallët, edhe e përmend Allahun subhanahu wa taala shumë. Për këtë arsye, ai i cili dëshiron për veten e tij që me realizu këto morale kaq madhështore, për cilat na ka ftuar, edhe na ka nxitur Kurani, atëherë le ta shikoj jetën praktike të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po le ta shikoj se si ka qenë jeta e pejgamberit, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çështë më lart në sjelljet e tij me tjerë, në moralet e tij, në edukatën e tij, si ka qenë etika e tij, raportet, marrëdhëniet me tjerë të kështu me radhë. Prandaj çështë te Allahu, siç i drejtohet vetë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në surën Ali Imran ajetin 159, fa bima rahmetin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha al-qalbi lanfaddu min hawlik. Në sa e të mëshirës se Allahut ndaj teje, ti ishe i but me ta, ishe i mirë, i sjellshëm me sahabët. Thotë sikur të ishe arrogant, me zemër të vrasht, atëherë ata do të iknin prej teje, do të largoheshin prej teje. Prandaj, kush dëshiron që mi realizu këto morale madhështore, atëherë le ta shikoj sirën, jetëshkrimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Si kanë qenë, pra le të shikoj edukatën e tij të plot, moralet e tij madhështore, jetën e tij fisnike bujare, le të freskohet me hijen e kësaj sire, këtij jetëshkrimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, le të vjel, po le të hyjnë në hijen e kësaj pemë dhe le të marr, le të vjel frutat edhe do thot mirat e saj dhe le të përfitoj prej aromave dhe erave të bukura të kësaj jete të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra le të përfitoj pi bukurisë së kësaj jete të bekuar dhe të bereqetshme cilën e ka kaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe le të përfitoj pi mësimeve edhe udhëzimeve të tij në këtë aspekt. Prandaj, pra moralet cilat ka ardhur Kurani edhe ka përfshi ato, janë të lloj-llojshme. Mirë, po gjithashtu janë edhe përgjithshme, përmbledhëse. Po që i kanë përfshi të gjitha dyert apo temat, fushat që kanë të bëjnë me moralin dhe me sjelljen. Po nuk ka Kurani nuk ka lënë ndonjë derë, ndonjë temë, ndonjë aspekt, ndonjë fushë të moralit edhe sjelljes, veç se i ka ftuar njerëz në atë që është më e mira, më e bukura, edhe do thot më e drejta në këtë çështje apo në këtë temë. Për shembull, nëse dalim dhe shikojmë në Kur'anin fesnik, pra lexojmë edhe i lexojmë ajetet ku na mësojnë se si duhet ose cilat janë drejtat e prindërve. Dhe si duhet të jenë pra sjelljet e fëmijëve në raport me prindërit, po që ata do të kenë sjellje të mirë në raport me ta, po me nanën, me babën, t'i respektojnë, t'i dëgjojnë, t'i binden e kështu me radhë. Po ashtu nëse shikojmë në Kur'an, do të gjejmë ajete të cilat na ftojnë që t'i mbajmë lidhjet farefisnore, edhe t'i kushtojmë rëndësi edhe kujdes hakut, pra drejtave të afërmëve tanë, po ashtu të kojshive që i kem afër nesh. Po ashtu do thotë nëse shikojmë Kur'anin, do gjejmë pra edukat, rregulla, cilat na tregojnë se si do të jetë ose pra si do të jetë jeta e mirë mes dy bashkëshortëve, pa si do të jenë ato raportet, marrëdhëniet e mira mes dy bashkëshortëve. Po ashtu nëse shikojmë Kur'anin, aty do gjejmë rregulla, edukat, se do të jetë edukata mes dietarit edhe nxënësit. E kështu me radhë do thotë prej fushave të shumta të lloj-llojshme, cilat na mësojnë ose na tregojnë që Kur'ani i ka përfshi të gjitha rregullat, të gjithë edukatën, etikën, morale, sjelljet e mira në çdo fushë të jetës tonë, po në cilën ne do thotë e kalojmë ose ballafaqohemi gjatë jetës tonë, po gjithashtu ja ka dhënë çdo kujt hakun drejtën që i takon. Dhe Zoti i Bodër, pa Allahu subhanahu wa taala, i ka ftuar gjithë njerëz që të jenë, pra të kenë mirësi ose të jenë bamirës. Allahu subhanahu wa taala në surën Bakara në ajetin 199 thotë: "Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin." Bëni mirë, nga sa vërtet Allah i don bamirësit. Allah subhanahu wa taala në këtë ajet po i fton njerëzit që me pas ihsan, po i nxit.
po inkurajon që me pas ihsan, pra me pas mirësi, i kry punët e tyre në mënyrën më të mirë, më të plotë. Po pavarësisht është kjo ihsan, pra në adhurimin ndaj krijuesit ndaj Allahut subhanahu wa taala, po wa ahsinu, do të qëllimi është adhuroni Allahun subhanahu wa taala në formën më të mirë, më të plotë, më të përkryer. Apo do thot mirësinë apo mirësinë në raport me krijesat. Po Kurani, libri i Allahut subhanahu wa taala ka ardhur edhe i ka përfshi, ka përmbledh të gjitha këto çështje që ndërlidhen me moralet, me sjelljet, me të gjitha fushat e ndryshme, edhe temat apo që janë të lloj-llojshme që ndërlidhen me këtë temë. Mirë, po do ta dim që do thot aspekti më i rëndësishëm kur flasim pra për moralin e mirë dhe sjelljen e mirë, edukatën e lartë, aspekti më i rëndësishëm në këtë temë është përmirësimi i lidhjes edhe i raportit mes robit edhe Zotit e tij, Allahu subhanahu wa taala. Nga se edepi, edukata, pra siç është, po ndërlidhet në raportet edhe marrëdhëniet mes krijesave, mes njerëzve kështu me radhë, po ashtu në anën tjetër është obligim edhe detyrë që kjo lidhje, ky raport ose ky edep, ky edukat të zbatohet dhe të realizohet në formën më të plotë, në pamjen më të bukur në marrëdhëniet edhe raportet mes krijuesit, mes robit edhe krijuesit, Zotit të botëve. Për këtë arsye dietarët edepet, pra edukatën e kanë ndarë në 3 pjesë ose në 3 kategori. Thot edepi me Allah subhanahu wa taala, edukata që do ta ketë njeriu, pra me Allahun, me krijuesin e tij. Edepi me të dërguarin e Allahut subhanahu wa taala. Sjellja e edukata që do ta ketë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe edepi me pra edukata që edhe sjellja që do ta ketë me robërit e Allahut subhanahu wa taala. Prandaj më e rëndësishme në këtë temë për cilën po flasim, pra që është tema e moralit, e edepit, edukatës, e kështu me radhë, është edukata me Allahun subhanahu wa taala. Prandaj ai i cili e adhuron dikun tjetër përveç Allahut, apo kërkon ndihmë të shpëtim për dikujt tjetër përveç Allahut, apo ndonjë lloj prej llojeve të adhurimeve, ibadetit ja drejton dikujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala, apo tjetri i cili e mohon edhe nuk e pranon ndonjë prej emrave të Allahut, apo e shtrembron edhe nxjerr prej kontekstit ndonjë prej cilësive dhe atributeve të Allahut subhanahu wa taala, apo zhytet edhe hyn edhe flet për fenë Allah subhanahu wa taala pa dije, apo flet për vet Allahun subhanahu wa taala pa dije, kështu me radhë, këtë kjo boron prej edukatës së dopt që e ka ky njeri në raport me Zotin, me krijuesin e tij, apo që kjo edukatë nuk ekziston fare. Pa çfarë morali edhe edukate mund të ketë ai njeri cilën Allah subhanahu wa taala është ai i cili e ka krijuar, e furnizon edhe vazhdimisht do thotë i jep pi të mirave, pi dhuntive, nimeteve, begative ti, pastaj ky në shtrimin për uljen e kështu me radhë, do thotë pi adhurimeve ja kushton dikujt tjetër përveç krijuesit të tij, përveç Zotit të tij. Ku është këtu morali, ku është sjellja, ku është edepi edhe edukata? Për këtë arsye duhet ta dim se edepi, pra që është më lart aspekti ose ana më e rëndësishme e edukatës edhe moralit është edepi me Allahun subhanahu wa taala, edukata me Allahun. Çish arrihet kjo? Duke e njësuar Allahun subhanahu wa taala me adhurim. Që gjithë fenë, adhurimet, ibadetet, lutjet tona, pa sinqerisht ja kushtojmë vetëm Allahut subhanahu wa taala. Po gjithashtu ti pohojmë emrat e bukur të Allahut subhanahu wa taala dhe cilësitë e tij të përkryera edhe të përsosura, të larta që dhe të largohemi edhe të mos flasim për Allahun apo për fenë Allahut subhanahu wa taala pa dije. Po të ruajmë gjuhën tonë, po gjithashtu të ruajmë edhe zemrën tonë për ndonjë çështje në cilën ka pra edukat të keqe me Allahun subhanahu wa taala, apo që ka do të thonë mendim negativ, mendim të keq për Zotin e botëve, për Allahun subhanahu wa taala, apo do thotë për ndonjë gjë që ka në vlerësim të pozitës hynore të Allahut subhanahu wa taala, apo do thotë që e tretë edhe e thyen atë pozitë, po që ndërlidhet me rububien, me zotrimin e Allahut subhanahu wa taala, apo gjëra që ndërlidhen me rububien e Allahut subhanahu wa taala kështu më radh. Po gjitha këtyre gjëra do të kemi kujdes maksimal të ruhemi, nga se kjo do thotë i shkatron, i azgjeson
moralet edhe edukatën e sjelljen tonë. Prandaj është e çuditshme, shpesh I dëgjoj njerëz që flasin për sjelljet e mira, moralet e mira, do thotë edhe zgjerohen në këtë temë, pra flasin nga aspekte ndryshme, madje sjellin edhe shembuj të sjelljes dhe moraleve që I hasim të jo besimtarët. I lavdrojnë ata, thonë ata vërtet do thotë kanë sjellje dhe morale të mira. Edhe po do thonë nuk kanë morale të këqija, kështu morale do thonë sjellje të këqija. A nuk do thonë kanë harru këta njerëz se në realitet, po jo besimtarët nuk kanë moral hiç, nuk kanë sjellje hiç, nuk kanë edukat hiç. Nga se mohimi Allahut subhanahu wa taala, po me bë kufër Allahut subhanahu wa taala, kjo çështë po më lart I shkatron. Ja zgjeson moralet. Prandaj ai që nuk është besimtar, do thotë ai nuk ekziston fare sjellja dhe morali edukata. Kurse këto, do thotë që I hasim këto sjelljet e mira, raportet e mira, ato fjalët e bukura që I thonë ata, do në format të ndryshme, do thonë që ata sillen kanë raporte ose sillen mirë me njërin tjetrin apo me tjerët, këto nuk janë të bazuara në tura mbi besim edhe fe. Prandaj ata nuk shpresojnë për këtyre sjelljes dhe moraleve që do të shpërblehen te Allahu subhanahu wa taala. Nuk besojnë në premtimin e Allahut subhanahu wa taala që ai do t'i shpërblej ditën kur do të ringjallën, do të takojnë ato. Prandaj si mund të krahasohen këto sjellje dhe morale të jo besimtare me sjelljet dhe moralet e besimtare për cilat për shembull Allahu subhanahu wa taala ka thënë surën Insan në ajetin e 9, inma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Po kur tregon Allahu për sadakan ose ushqimet që jallon dëvarfëre, thonë ne vërtet ne juve po ju ushqejmë vetëm për hir të Allahut subhanahu wa taala. Edhe nuk dëshirojmë për juve as shpërblim as falënderim. Dëshirojmë për juve as më na shpërbly, as më na falëndëru fare. Po ka dallim mes atij I cili edukata e tij, morali I tij, sjellja e tij e mirë, pra edukat ato morale të vërtetshme që I ka, do thonë ato sjelljet e mira të plota, do thonë raportet e mira të bukura, I ka për shkak se do thot nuk shpreson në shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala. Nuk beson që ai në ditë do të shpërblehet për ato sjellje ose për ato morale dhe ato virtyte që I ka. Po ka dallim mes tij dhe mes atij I cili gjitha këto sjellje të mira, morale të lavdishme, do thotë virtyte të larta që I ka, I bën për hir të Allahut subhanahu wa taala, duke shpresuar pa shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala. Ka dallim mes këtyre dy personave, nga se I pari të gjitha këto raporte dhe sjellje të mira që I ka për interesat e kësaj bote, për synime dhe qëllime të ulta që ndërlidhen me jetën e kësaj bote. Edhe në momentin që përfundojnë, edhe nuk ekzistojnë më këto dobi dhe interesa, do thotë edhe moralet e tij dhe sjelljet e tij të mira tretën. Kurse I pari, do thotë qëllimet dhe synimet e tij, ose kurse tjetri qëllimet dhe synimet e tij ka të larta. Pra I ka te Allahu subhanahu wa taala dhe Allahu shpreson te ai që do ta shpërblej për këto morale dhe për këto sjellje të mira. Pra këtë arsye dietarët që është po më lart, po në ajetin ku Allahu subhanahu wa taala thotë për jashtë wa innaka la'ala khuluqin azim, vërtet në një moral madhështor, kanë thonë el khuluqu ad-dinu kulluhu. El khuluq që u përmend këtë ajet, pra që ka thonë për jashtë në një moral, në një khuluq madhështor, për qëllim është krejt feja. Kjo është transmetuar është përcjellur për Ibn Abbasit radhiyallahu anhu edhe për tjerëve që e kanë për komentuesve të Kuranit. Pra morali është e gjithë feja. Prandaj nëse ekziston kufri, mohimi, mosbesimi, atëherë do thotë edhe moralet nuk ekzistojnë. Po çndrojnë ato, nuk ekzistojnë. Prandaj ato që I hasim të tjerët, të jo besimtarët që po sjellen botë mirë, do thotë në mënyrë të mirë me tjerët, do thotë përdorin fjalë bukura ose sjellje të mira, kështu më radh, këto nuk I bojnë dobi atij te Allahu subhanahu wa taala në ditën kur do të takojë Allahu subhanahu wa taala. Pse? Nga se gjitha këto morale dhe sjellje të mira ai nuk I ka bërë duke shpresuar ndonjë shpërblim te Allahu subhanahu wa taala. Po në zemrën e tina nuk ka ekzistuar ndonjë ditë ose moment çast të jetës së tij që ai
nëse vdes në këtë gjendje, do të vijë dita ku ai do të pështrohet për dita e Kiametit. Po kur njerëzit do të ringjallen dhe do të tubohen para Allahut subhanahu wa taala. Po adet kur njeriu nuk i bën dobi as pasuria as fëmia, nuk i bën dobi këto gjëra përveç atij i cili e takon Allahun subhanahu wa taala me zemër të shëndosh, me zemër të pastër. Po çfarë sa më lart krejt këto morale dhe sjellje të mira që ai i bën për interesa dhe dobi të kësaj bote. Edhe këto dobi ose interesa përfundojnë me vdekjen e tij kur ai ndahet prej kësaj bote. Për këtë arsye ai në ditën e Kiametit nuk do të gjej kurfar shpërblime te Allahu subhanahu wa taala për këto sjellje dhe morale të mira që i ka pas. Qysh e lexojmë Kur'an ku Allahu subhanahu wa taala thon në surën Furqan në ajetin 23: "Wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an manthura." Dhe ne do t'ja qasim të gjitha veprave që ata i kanë bë, që i kanë vepruar. Edhe do t'i bëjmë ato hije plohur. Po s'do të kenë kurfar vlere në ditën e Kiametit. Po ashtu në surën Tobe në ajetin 54 thot: "Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulih." Aja e vetmja gjë që i ka penguar ata që të mos u pranohen lëmoshat e tyre është se ata kanë mohuar Allahun dhe të dërguarin e tij, si kanë besuar Allahun dhe të dërguarin e tij. Prandaj nuk u pranohen këto bamirësia aty. Kur në surën Maide në ajetin e 5 Allah thotë: "Wa man yakfur bil imani faqad habita 'amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin." Ai që e mohon imanin, të gjitha veprat e tij do të shkatërrohen, do të asgjësohen, edhe në botën tjetër do të jetë prej të humburve. Është transmetohet prej Aishës radhiyallahu anha, e cila një ditë e ka pyet pejgamberin sa kanë: "Ya Rasulullah, inna Abdullah ibn Jad'an kana fi al-jahiliyyati yukri ad-dayfa wa yafuku al-'ani wa yusilu ar-rahima wa yuhsinu al-jiwar." Thot, o i dërguari i Allahut, Abdullah ibn Jad'an, kë ka qenë njeri që ka jetuar në jahiliet, po mushrik, i ka bë shirk Allah subhanahu wa taala i dhujtar. Thot në periudhën e jahilietit, për ignorancës para islame, Abdullah ibn Jad'ani ka respektuar shumë musafirët. Po ka qenë mikpritës i madh. I ka liru shumë robër dhe sklavër. I ka liru pi sklavërisë. I ka mbajt shumë lidhje të farefisnore. Edhe u sill shumë mirë me kujshit e tij. Edhe ka lavdru Aisha radhiyallahu anha me kësi i ka përmend po këtë anë pozitive që i ka pasaj ky person për Abdullah ibn Jad'ani. Edhe ka thonë fa hal yanfa'uhu dhalika? A ka mi bën kjo dobi diçka te Allah subhanahu wa taala? Atar pejgamberi sa ka thonë la. Asnjëra prej këtyre nuk të dëboj dobi te Allah subhanahu wa taala. Pse? Innahu lam yakul yawman qattu Allahumma ighfir li yawm ad-din. Pastaj asnjë herë vetëm nuk ka thonë o Allah më fal mua ditën e gjykimit. Pra mi fal mëkatet edhe gjinohat kur do dal para te në ditën e gjykimit. Pra se ka besu Allahun edhe se ka besu, ose vërtet se ka besu ditën e gjykimit, e ka mohu ditën e gjykimit dhe i ka bërë shirk Allahut. Këtë hadith e transmeton Imam Ahmedi. Prandaj ajo që gjithashtu është e rëndësishme ose që është çështja më e rëndësishme që do t'i kushtojmë në rëndësi në këtë temë, pra në temën e moraleve, edhe sjellje edhe do thotë raporteve me tjerë, është përmirësimi i zemrës. Por që ne të punojmë shumë që ta ndlirim, ta pastrojmë këtë zemrë. Edhe Kurani fisnik ka ardhur me udhëzime madhështore të bekuara që na mësojnë se si ta pastrojmë zemrën, si ta përmirësojmë zemrën tonë. Ka se zemra është esenca, zemra është origjina. Nëse zemra përmirësohet, atëherë patjetër që zemra do ta ndjekë dhe do ta pasojë trupi. Edhe nëse zemra korruptohet, atëherë edhe trupi do të korruptohet, do të jetë nuk do të jetë në rregull. Pra trupi e ndjek zemrën sa i përket përmirësimit apo korruptimit. Vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë siç e dim: "Ala wa inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha al jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb." Do të vënë vërtet në trup është një copë mishi, një organ, që nëse ai përmirësohet, nëse ai copë mishi përmirësohet i gjithë trupi. Nëse ai prishet, korruptohet, atëherë korruptohet i gjithë trupi. Thotë kjo vënë thotë kjo copë e mishit ose kjo organ është zemra. Po zemra është baza, zemra është origjina.
e çdo gjëje, po është edhe baza dhe origjina e moraleve dhe sjelljeve tona. Po zemra është qendra e virtyteve. Edhe zemra është ai vendi pe ku burojnë ato sjellje të plota edhe të përkryera tona. Po zemra është pionieri i të gjitha veprave edhe mirësive, veprave të mira dhe e hajrateve pra mirësive. Për këtë arsye, ajo që kërkohet për njeriu, ashtu pra siç kërkohet për njeriu që me përmirësu të jashtëmen e tij, duke pas pra duke u stolisur edhe zbukuruar me morale të mira, të vërtetshme, po gjithashtu do të ose kërkohet për njeriu me përmirësu edhe të brendshmën e tij, me përmirësu zemrën e tij. Do thotë ato gjërat të fshehta që i ka në zemrën e tij. Po edhe në zemrën e tij ai do të mundohet që zbukurohet edhe stoliset me këto morale dhe sjellje të mira, po që ndërlidhen me zemrën. Edhe për gjitha këto ka ardhur Kurani, edhe i ka eduku robërit e tij se si me përmirësu të jashtmen edhe të brendshme të tij. Prandaj, kjo është një çështje për cilën inshallah do të zgjerohemi pak më shumë në dersën e ardhshëm dhe do të flasim rreth saj, po gjithashtu edhe çështje tjera që ndërlidhen me këtë temë dhe Allahu e di më mirë. Allahu a'lam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.